ndodh kjo gjaja, ka dal, ka dhënë një intervistë. Mund të jetë ai që ka marrë intervistë. Ka dhënë një intervistë ku thotë pacientja ka ardhur me urgjencë, kishte një muaj që i kishte bërë analizat. Është futur me urgjenci se bebi kishte probleme. Edhe disa gjëra të tjera që nuk më vijnë në mendje tani, e kam dëgjuar edhe kam buzëqeshur kur e kam dëgjuar. Pasi nuse ime e di shumë mirë doktor Ardian Kadivciu që e kanë ndjekur. E di dhe doktor Kasemi ka bërë një vizite ditën e premte dhe i ka thënë që nuk e asnjë problem, hajde të hënën, do shikojmë çfarë do vendosim, ose me lindje me stimulim ose me operacion, vendos ti. Kështu që fjalët e doktoresh Teutës nuk e di sepse ka dal ta njëllosi imazhin e regjinës. Mendoj njerëzit që hajt mos e lejnë kështu dhe ja, shiko ku përfundoj. Fjalët e doktoreshës janë të gjitha mashtrim.